Në protesta ta të shkencave sociale dhe të shkencave të natyrës kanë njoftuar ndjekim njërin prej tyre. Nëse çmimi rritet dhe paga dhe pensioni ngelet njësoj, atëherë është e pamundur që njerëzit të vazhdojnë të jetojnë normalisht. Kështu që gjitha këto do shoqërohen me kërkesa të tjera studentore, me përgjysmim tarife, me anulim tarife madje në këtë kohë krize, edhe me shumë kërkesa që mund dalin aty se nuk mund t'i them unë tani, domethënë unë nuk jam kompetent që të flas në emër studentëve për kërkesat. Okay, faleminderit. Kjo është edhe qëndrimi i karta e studentit që është një skandal që studentët vazhdojnë të tallen me kartën e studentit. Nuk ofron asnjë nga pesë shtyllat kryesore të shërbimeve, që janë ushqimi, strehimi, bibliotekat, konviktet, do me thënë, gjitha ato që studentët në përdiqëmërin e tyre përbalen me çmime të vështira, nuk i mbulon karta e studentit. Asnjë gjë nuk ju shërben karta e studentit? Karta e studentit praktikisht nuk shërben asnjë gjë. Ndërkohë po ta shohësh në listën e online, karta e studentit ka 10-100 biznese, po që ca nga ato janë kështu servise makinash, dyqane të njerëzve të famshëm ose dyqane bijuterie. Ndërkohë dyqanet ushqimore, mensat, konviktet nuk përfitojnë studentët asnjë lloj lehtësimi me këtë kartë. A pretendoni që me këtë bashkim protestas që t'i riktheni atyre të vitit 2018? Pretendoj t'i gjithë tila, po thjesht po i bashkojnë i qytetarve në protestën për çmimet? Prej mbylljes e protestës së madhe të studentve, është folur gjithmonë dhe është qarkulluar gjithmonë ideja që studentët do ngrihen prapë. Momenti kur do ngrihen prapë nuk e dinim, nuk mund ta dinim asnjë nga ne, po që mendojmë që ky është momenti shumë i mirë për të ngritur prapë dhe studentët, edhe së bashku me gjithë qytetarët e tjerë, me gjithë popullin, të bëjmë atë që lam përgjysëm në 2019. Në komunikim kam edhe kolegën Sokol. Dhe me Sokol, jemi së bashku, çfarë ka ndodhur, çfarë situate kemi deri më tani, studentët e fakultetit të shkencave sociale që jemi aty, nuk e di, kanë bojkotuar mësimin, po protestojnë, ka për një blokim rruge dhe paga shumë kërkesat që ata kanë përveç të drejtave nga karta e studentit që thanë është një tallje. Në fakt, Andi, është njoftuar pra një protest ditën e sotme në orën 11 nga ana e fakultetit të shkencave sociale. Një grup studentësh në fakt më tepër kanë shërbyer për të njoftuar pra njëri tjetrin për mbledhjen e protestës në orën 17, ndërsa pa diskutim, pjesa më e madhe e tyre artikulojnë disa prej problematikave të cilat sipas tyre i kanë ndjerë përgjatë viteve në lidhje me gjithë çmimet e larta që janë hasur studentët, por normalisht edhe ndikuar edhe kjo nga rritja e çmimeve. Në fakt, ditën e sotme ka patur një numër shumë të vogël studentësh të cilët kanë mundur dhe kanë arritur që të bojkotojnë pra mësimin ditën e sotme, ndërsa thirrja e tyre është që edhe studentë të tjerë, jo vetëm të fakultetit të shkencave sociale, por edhe të fakulteteve të tjera të Universitetit të Tiranës, të bashkohen pra bojkotimit të mësimit dhe pa diskutim sipas tyre të bashkohen masivisht protestave që zhvillohen gjatë pasditeve rreth orës 17. Është vendosur nga ana e këtyre studentëve që të bashkohen në orën 16:30 në sheshin Skënderbej dhe bashkë të zhvendosen në drejtim të vendit të protestës përpara godinës së kryeministrisë. Në fakt, unë doja të kisha një pamje pak nga operatori. Aktualisht është boshadisur, po thuaj se i gjithë oborri i godinës së fakultetit të shkencave sociale, duket se grupi i studentëve e ka përmbyllur me kaq pra këtë bojkotim pra të mësimit që është bërë përgjatë ditës. Janë rikthyer në auditore? Si ditë e partë, paktën sipas tyre, po pasi sipas tyre do të shërbejë vetëm si një mënyrë për të njoftuar pra njëri tjetrin dhe për të patur një farë forme të gjithë vëmendjen nga pasditja e sotme dhe në vazhdim që do të bëhet pra e mundur shkuarja në protest dhe baza kryesore sipas tyre janë kërkesat e tyre të studentëve, por njëkohësisht edhe mbështetja qytetare për të gjithë të shtresat e tjera, duke filluar nga pensionistët apo edhe shtresat e varfra, të cilat kërkojnë ulje të çmimeve të karburanteve dhe njëkohësisht edhe të çmimeve të shportës. Ajo çfarë më tepër i shqetëson këta student, të paktën është pakti i cili është bërë në vitin 2018 dhe protestat masive të asaj periudhe, të cilat konsiderohen se nuk janë respektuar nga ana e ekzekutivit dhe kërkohet edhe një herë tjetër pra që të ketë një reagim për plotësimin e këtyre kërkesave. Pra doktor që gati po i votuam mësimin 30 minuta, por mundi protestuan vetëm në ambientin e oborrit të fakultetit apo patën një bllokim të segmentit rrugor në afërsi të
Basil Shantos që ndodhet aty. Dhe nuk e di çfarë ke vënë re, ka pasur apo lëvizja po të tilla, le të themi protesta nëpër fakultete të tjera. Në fakt, ditën e sotme nuk është ndërmarrë asnjë nismë për të bllokuar qarkullimin e automjeteve, por ka shërbyer më tepër si një njoftim apo si një mbledhje edhe për fakultetet e tjera që të jenë në protestat e radhës, ndërsa në fakt ditën e sotme nuk ka patur fakultetet e tjera të cilat kanë njoftuar një nismë për të patur një bllokim të procesit mësimor. Gjithsesi, duket se vazhdimi do të jetë paktën sipas studentëve baza kryesore për mbledhjen e tyre për bojkotimin e mësimit deri në plotësimin e kërkesave që ato i kanë artikuluar tashmë prej kohësh dhe synojnë të qëndrojnë deri në fund. Në fakt nuk ka patur një periudhë të saktë se kur tentohen dhe kur pretendohej të riktheheshin edhe një herë tjetër protestat e studentëve, por sipas tyre duket se kjo është mënyra dhe koha e duhur për shkak edhe të një nxitje që ka përgjithsisht edhe popullata për sa i përket çmimeve të rritura kohët e fundit dhe është pak a shumë një formë për të rikthyer dhe për të kërkuar ato bazat kryesore tashmë të shtruara prej kohësh. Fakulteti i Shkencave Sociale do të thotë ata që do të marrin pjesë, do të bashkojnë protestës pas dite, diçka të tillë mos gaboj në rrjetet sociale pas ku bën më së shumti njoftimet. Do të bëjnë studentët të Universitetit Bujqësor Tiranës. Ka fakultete të tjera me njoftimet që bën apo me ato se çfarë thanë studentët aty që do bashkojnë protestës pas dite apo ende jo? Në fakt, ende nuk ka njoftime konkrete të fakulteteve të tjera se kush pritet pra ti bashkohet protestës së ditës së sotme, por duket se studentët e fakultetit të shkencave sociale kanë bërë pra thirrje që të gjithë fakultetet e tjera të bëjnë të mundur pra të ketë një numër më të madh protestuesish ditën e sotme. Kjo ndoshta ndikuar edhe nga ditët e fundit që protestat kanë qenë me një numër pak më të ulët kryesisht të studentëve, pasi pjesa më e madhe e qytetarëve që kanë qenë në protest kanë qenë kryesisht të moshave pak më të rritura, duke filluar nga pensionistët apo shtresat e tjera të varfra dhe ka patur një numër pak më të vogël të studentëve. Nisur edhe nga këto shifra dhe nga këto pamje të transmetuara edhe nga media, duket se studentët kanë kërkuar më tepër mobilizim të një numri më të madh të tyre për të shkuar dhe pra dhe për të kërkuar në bazë të tyre jo vetëm kërkesat që qarkullojnë tashmë prej ditësh të disa shtresave të ushqimeve dhe të karburanteve, por sidomos të kërkesave të tyre, pra një rikthim të atyre kërkesave që sipas tyre nuk janë respektuar dhe nuk janë atje në standardin e duhur ku duhet jenë, po gjithmonë sipas tyre. Mirë, faleminderit Sokol, faleminderit për këtë raportim. Faleminderit. Ne këto mendesh ku dëmë një hapësirë publicitare, vizitoni faqet tona zyrtare në internet për të qëndruar çdo moment informuar.